nëse ka një fonderi e cila shkrin ose blen qoftë edhe një copë pusete që vjen nga Bashkia e Tiranës, ai biznes do të mbyllet, licenca do të hiqet, do të shkojë për ndjekje penale jo vetëm ai që e vjedh pusetën, por dhe ai që e blen pusetën e vjedhur që pastaj ta shkrijë dhe ta përdori për çështje të tjera. Kjo ishte deklarata e kryebashkiakut Veliaj vetëm disa ditë më parë. Nga ana tjetër, Velia njoftoi se do të nisë dhe vendosja të gjitha pusetave të munguara në kryeqytet, duke filluar kjo nga rrugët më kryesore të Tiranës. Kamera e Channel One bëri një vëzhgim në disa nga rrugët më kryesore në Tiranë për të parë më nga afër situatën e pusetave në vend, dhe gjendja ishte kjo. Në Tiranë janë të paktën 4.000 puseta që rrezikojnë çdo ditë jetën e qytetarëve, por që nga ana tjetër janë edhe një burim aksidentesh.